Rusia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe shtetet të tjera kanë kryer këmbimin më të madh të burgosurve që nga lufta e ftohtësh. Ne ndoqëm një pjesë nga materiali shpjegues se çfarë realisht ka ndodhur. Përse konsiderohet i tillë dhe si erdhëm deri këtu? Çfarë ka ndodhur? Çfarë tratativash janë ndjekur? Shikoj, është i tillë sepse është një shkëmbim, ata quajnë swap në anglisht, masiv që ka ndodhur. Ka pas dhe era erës gjatë luftës ftohtë kanë qenë praktika, kur ishin në dy kampe dhe rivalitet ideologjik, spionazhi ishte primar në ato që quajnë veprimtarinë e subversionit, dhe ka pas në mënyrë permanente, por ndoshta nuk është folur shumë, ka qenë rasti i Rudolf Abel, koloneli KGB-s që ishte drejtonte jetën e spionëve të Manhattanit, që ishin spionët atomik, nëpërmjet të cilit Bashkimi Sovjetik vodhi formulën, domethënë e shtiu në dorë formulën për thamore, u shkëmbye me një pilot amerikan që fluturoi mbi territorin sovjetik. Por këtë radhë jemi në kushtet e luftës, jo të luftës thot, po të jemi të një bote teknologjike, po që janë rikthyer, sidomos përsa i përket marrëdhënies me Rusinë, ideologizimi i politikës jashtme. Kemi të bëjmë me një praktikë të Vladimir Putinit, i cili e përdor në mënyrë gjakftote, të kalkuluar, që nënkupton ndalimin e qytetarëve perëndimor me qëllim që të përdoren si një monedhë shkëmbimi me qytetarët rusë, ose një pjesë janë agentë të FSB-së që kanë vepruar ose aktivistë ideologjisë ruse në vendet e perëndimit. Ishte edhe rasti i lordit luftës që Viktor Butch u shkëmbye me një atlet amerikan. Në këtë, në rastin më të fundit që kemi... Pse praktike Putinit? Nuk është e Shteteve të Bashkuara, por ne kemi një këmbim të dy anshëm? Pa tjetër, po ky ka pas era erës të burgosurit në Rusi, nuk është se janë, mund të jenë një pjesë e tyre përfaqësues të shërbimeve inteligjence amerikane, po jo detyrimisht të gjithë janë dhe këtu është ajo anë artificiale e procedurës së Putinit ndalon, i burgos madje i dënon dhe po mandej fillon një proces negociatash siç është rasti në fjalë ku Agjencia Qendrore e Inteligjencës CIA ka luajtur një rol primar dhe shkëmbimi përfshiu ishte në një mënyrë, po e quajmë në një formë sinergjie, përfshiu disa shtete perëndimore, kemi Gjermaninë, ku është rasti Vadim Kasikovit, njeriu, një kolonel i FSB-s dhe një që vinte kishte punuar dhe vitet e fundit KGB-s, që ishte njeriu që ka eliminuar fizikisht një lider nacionalist çeçen, për cilin Putini, lirimi i tij kishte vendosur një rëndësi të veçantë. Është rasti i Evan Gershkovich, gazetari Wall Street Journal, Paul Whelan, i cili dispononte tre nacionalitete, amerikan, kanadez dhe atë zelandës të re, ish marinës amerikan të dënuar me 16 vite burg. Është rasti i ati që quhet oponentit regjimit, Vladimir Karamuca, që rus, një gazetare e Radio Free Europe, Radio Evropa e Lirë, që kishtë botuar një liber denoncus për luft në Ukrajin, por problemi që ndronë pasi, po të shikojmë, mënyra si u operua për të arritur në shkëmbimin e të burgosurve nga ana e të gjitha palëve, pasi kemi të përfshirë Amerikën dhe Gjermaninë plan të parë, kemi Slovenin ku një çift rus ka vepruar atje, në në petkun e të qenit akademik, por në fakt ishin agent FSB-s dhe mblidhin informacione, ka qenë rasti i Norvegjisë ku një agent tjetër rus ka shërbyer, i kamufluar me pashaport braziliane, por rasti më problematik, më i vështirë ka qenë ai shkëmbimi Vladimir Kasimovit, pasi Gjermania aktualisht është një shtet demokratik. Dhe po të nisemi nga ligjërata narrativa e Putinit, i cili e ka mbështetur luftën në Ukrainë ndër të tjera edhe në një justifikim të një nazifikimi të elitës Ukrainës dhe Zelenskit, kemi sot lirimin e një agentit FSB-s pikërisht nga Gjermania, me kërkesë speciale ose të posaçme të presidentit Biden, i cili i ka kërkuar personalisht Scholzit që ta kryente këtë. Tani vetëm të kuptojmë diçka. Shkëmbimi bëhet pasi këta të burgosur i kanë mbaruar vitet e dënimit? Nuk kanë mbaruar, pasi Evan Gershkovich ka vetëm... Pra, ka një marveshje për të mos e përfunduar dhe rinë fund, si? Paul Whelan ka vetëm 4-5 vite në burg, Evan Gershkovich ka vetëm një vite gjysë, Vadim Kasimov ka vetëm pak vite në burg. Pra, është bërë procesi gjysor, Dritan? Janë dënuar? Është dënimi? Po. Dhe pas këtyre tratativave, këtë dënim është lëmë për gjysëm?
madje në fillimet e tij, një është nuk është lyer as 10%, 20%, kjo përbën atë anën spektakolare, po quajmë të shkëmbimit të pengjeve, po quajmë pengjeve ose të burgosurve politik që është një shkëmbim masiv I ditëve tona dhe përse thuhet që nga lufta e ftohtë gjatë këtyre viteve nuk ka patur apo ka pas në fillimin pakës në fillimin e viteve 90 në një shkëmbim, por nuk ka pas shkëmbime të natyrën masive në fundin e viteve të 10 ka qenë shkëmbimi më I madh, por gjatë gjithë luftës sot kanë pas shkëmbime permanente ose konstante ndërmjet agjendës kryesisht të perëndimit të CIA-s dhe të KGB-s sovjetike. Që do të thotë për të arritur deri këtu, negociatat kanë marrë vite e vite. Apo muaj e muaj të paktën pasi ishte parashikuar që të lirohej edhe Navalni, por ai vdiq në një Siberi në një, ishte një kamp, dhe bëjë quajtë një koloni penitenciare në Siberi, por edhe emri ti ka që një përfshirë në fillimet e negociatave të fsheta ndërmjet agjensis inteligente, pra qëndrore të inteligencës që është CIA, dhe mandej autoriteteve ruse, FSB-s shërbimit federal të spionajit rusë, dhe ka qenë me degzime pas janë përfshirë për ripërsëris disa shtete, dhe epicendra ka qenë Gjermania, nisur nga rëndësia që Putini jepte Vadim Kasimovit, një që ka drejt, ka qenë dhe antar I forcave të elitës të një unitetit të elitës së FSB-s. Por ka një problematik brunat, pasi në aspektin diplomatik, po e përsëris, se përmenda diplomatik, kjo është cilësuar si një lloj arritje e diplomacisë nga Biden dhe Kamala Harris. Por kjo ndodhi, u fut, pra u përfshi Kamala Harris, pasi Putini e kreu këtë pasi Biden u dorëhoq si kandidat I demokratëve. Nëse Putin do ta kryente këtë dhe Biden do të ishte sërish kandidat, do të përftoj si një arritje spektakolare e presidentit dhe kandidatit Biden. Dhe kështu ndoshta në bindjen e tij intime Trump është kandidati, domethënë I preferuar I Putinit. Dhe në kushte të tjera, po e ripërsëris nëse Biden do të ishte kandidat, nuk do të kishte ndodhur. Por meqense Kamala Harris ju asociua kësaj sipërmarrje vetëm orët e fundit, pas nuk ka qenë shumë aktiva, ai pranoi në vigjilje zgjedhjeve amerikane Putin që të realizonte këtë. E dyta hap çel si parë në interpretimin e një marrëveshje ndërmjet Perëndimit dhe Rusisë. Edhe për zgjidhjen e konfliktit në Ukrainë që është një natyre ambivalente, komplekse, dhe mendohet që Perëndimi, si që procedoj me këtë shkëmbim masiv të burgosër politik, mund gje një mënyrë sine qua non, me qëllim që të mbërjet në një proces të gjerë pache. Por kjo do të thotë që e umbura e madhe do të ishte Ukraina, pra se do të ishte në pozita defavorizuse dhe do të ngrinë një problem etik dhe filozofik. A është gjendje Perëndimi që të konfrontohet me atë që quhet autoritarizmin e Vladimir Putinit, pra janë diskutime që pasojnë me një orë, domethënë disa orë pasi ka ndodhur shkëmbimi